Në trejnerit, kom qenë, prej filimit, kom qenë skeptik me ordin e tina. Edhe, kjo ka qenë, mendoj, ndeshja më e mire përgatitur për anës tina, ona taktike. Më thonë, rreshtimi lojtarëve, pozicionimi, ka qenë gjithçka nivel. A jeni pishman për ato kritika që i kemi? Jo, nuk jam pishman, se e di që kom thonë edhe nuk kam qenë diçka që kom thonë fjallë të mëdhaja, apo fjallë shumë të këqia për atë trener, po gjithë thmonë kam qenë skeptik, të e pas për asyrë që nuk e një ligën e Kosovës, ka orë momenti jo dura, edhe kom analizu që nuk mundet të pas sukses në ato momente që ka orë, në atë moment kur ka orë, diku në gjarë në deshjet e fundit. Edhe ajo na doli, po tash se në këtë fazë ka pas momentin edhe kohën e durë që ta analizoj ekipën, ti merë për forcimet e dura, edhe tash me shojmë që ka përmirësu edhe lojen, edhe gjithë mund të ju referu në deshjes fundit, e kemi po që edhe vija fundit ka qarkullu shumë mirë, sidomos edhe me thashin në mbrojtje anën e majtë, edhe ma i dinin vend të kapitenit e shkapitenit dhe të limonit. Me të vërtet, ka funksionu shumë mirë, pak hapsira për kundërshtarin, po gjithë mund të pas për asyrë që kundërshtari është shumë i fort. Nështë ta 10 herë më i fort se sot Drita. Po Drita gjithë mund e ka dhonë një sinjal të për të mirë kur kalu me ekipet forta. Edhe më të vërtit nga ka blu krenor gjithëve. Edhe kësoj radhe të regoj që Drita me ekipet forta dhe të regon se ka nivel, ka cilësi mrenda edhe luan mirë. Unë për veti para ndeshës në një studio tjetër kam thonë se është vështirë. E kemi ditë Viktoria Pelzen forcën, kontingentin që fare ka, cilësia që bizotran mrenda, organizimi, puna profesionale, edhe gjitha ato, normal që edhe drejtori e tha se gjithë kemi mendu, edhe gjithë kanë mendu, edhe është e drejt me mendu që Drita mundet me hu për ndeshje, për ja që një mobilizimi madhë, një taktike mirë edhe pse para ndeshjes kërë e kom po formacionin, unë kalon me për të dëshiruar dy lojtarë, shamu pozicionimi i lojtarit Blend Baftiu, ai pozicion nuk i kemi po përthuj se asë njëherë në Superligë, e asë një nuk i kam po atë lojtarë në atë pozicion. Pak parambrojtjes, apo? Po, pak parambrojtjes, pastaj OVU ka një mesushur krau, pri që ka orë këj lunë mesushur krau, e dje që pozicioni ti i preferum është mbrojtës. A më thonë, kjo është shumë interesante, po ja që nga njëherë taktikat, edhe strategji që i përdojrë treneri jënë qëlluara dhe kësoj radhe i ka ndalë shumë mirë, edhe për ata thash, ndoshta ma e mirë, ndeshja ma e mirë përgatitur për këti treneri. Morën përgjithsi ato rase që u përmendën edhe për bashkëbiseduzve këtu më herët, më të vërtet rasti Dabiçaj ka qenë i arzakëndshëm, kurse për penalti, edhe në mendoj që ka mujtë me bo penalti, po edhe në që se ka bo, do më thonë është e drejtë, se s'ka qenë drejtën të golës, apo në perimetër të golit, do të të duke shku lejtari, apo në perimetër të golit lejtari i pozicionum, po ka qenë jashtë perimetrit edhe për ata dhe mundet me dhonë edhe kartunin e verdë, po flasë, jo në cilësin e referit, po e mora do informata që a ka mujtë me qenë penalti, apo kartoni kuq. Edhe si bas tyre, njërë që janë eksperta në këtë farë drejtimi, më të regunë se edhe po të kishë jep, nuk ishë gabu, po edhe që se ka jep, nuk është gabim, kështu që dy mundësit jep. Për shumë të regjia nëse ka mundësit se ma njërgut, rast në Dabiçaj, në mundat e fundit të ndeshës. Kë rast, me të vërtit, nuk, ndoshta edhe për emocionet mëdhoja edhe ka gabu Dabiçaj, po shiqone një vrapim, dikun 60 metra, këtë që ka vrapu, me të vërtit është i lëdhë shumaj, sidomos edhe klima, edhe atmosfera dhe gjitha, po mendoj që... Pa mërësisht, Dabiçaj, mendoj se... Po, mishte morëm një gjithë pasaj e diskutim, e kemë falë. Vete luja, por me ekipin, është këtë normalin, ndoshta mu kuptu, po ndoshta edhe përvoja e tina, më falë, vështë e përvëndaj, ndoshta edhe përvoja e tina, kemi pri që të shënoj, unë për veti jëmë konë të shqyqu dhe në telefon, se ka qenë edhe ndeshja tjetër këtu, Duga Gjini, edhe i qova durë për pjetë me ndova që veç e shënë e gollë, po ja që nuk duhe, po kërë rësori është që ne kemi ma një përrazim të për të vlefshëm, edhe me dojë që Prishtin mund të mushim stadionin edhe mund të i përkrojmë këta djelmosha, me të vërtit Drita po të regonë cilësi, edhe stash edhe njerë për të cej për sëri se Drita me ekipet më doja po lunë njerë zakon një shmirë edhe i përzoj. Gjeraj? Po unë mendoj që Drita ka bo një ndeshjet madhe.